Qaja parë që e kujtoj është një halogja për para se me ri, do me tonë ku kjo duket sikur me qenë një far UFO, i cili nuk ka lidhje me këtë pejsazhin urban. E shef që ka një shkëputje kështu sa i përket kontekstit hapsinor, mënyrën se si është i konstruktuar edhe në aspektin poplas edhe në aspektin estetik. Kështu që gjaja parë është ajo, është kontrasti i madh që ti e shef halogje se si e ka që atë kontekstin e mungum hapsinor. Pasta e fisa tjetë kur jo në fut brenda, kjo ndjenja që e ka këtë shtyllën qëndrore dhe kjo ndjenja e hapsirës që ty ta jep që është pashtu, diçka e pas zakant në ndërtesat e themi, në cilat jemi mësu me i njofë ne, që kanë gjenë kryesisht në ndërtesa rezidenciale dhe jo një objekt si ky që një farë forme, jo vetëm që është bo për me qenë kështu objekti përdorur për nevoja publike, në këtë rast ka qenë ndërmarja shoqërore, tregtare, vëqari, për shkak që ka qenë e braktisur dhe i ka disa qara që ka nëse rezultati ndryshime atmosferike, që zakonisht janë armiku më i madh i objektit braktisur, mandi ajo drita që ka kriju atë ndriçimi që e krijon që atë lojën me qara të objektit, për mu ka qenë kështu, le të themi, impresionus për faktin se ka provoku që atë ndjenjen hapsinore, që atë provojnë hapsinore, emocionale, edhe të kohës në raport me objektin. Objekti kështë kalu disa faza dhe disa etapa kështë përjetuse në raport me asë tema mi bashkjetese me njerëzit që kanë frekuentu të etapa të ndara kështë në vite në raport me objektin, por kështë periudat saktuara kohore që atë i bënin komunitet në përjetemi njerëzit e gjagjës me pas si një vrim të zezë, si një njollë zezë që kështë kriju në sidëmës në periudën e pas luftës. Në basë e ishin ma të familiarizu me një objekt që kështë vetëm 10 vjetë jetes këtu në gjagjës, e sa me një që kështë edhe një histori edhe një sfond kështu historik mbrapa ma transition, po normalisht edhe estetik. Dëshira ime ishte që me provu me ofru një zonë neutrale edhe një farë formë këtë intervenimin me qënë se shifësha që ma kam bulu një kratë mirë të ndërtesës, filloha me pojë si një farë aneksi arkitektonik. Me asë gjithësu ishte e pamundur, sepse kryo ishte prapë kokëqarin lojgje dhe pak nacit të tjera, dhe dëshira ishte me i pojë sa ma të afru njës dhe lojgjes dhe nënën tjetër unë isha interesu me po pojë që ndërmjet këtyre intervenimeve cila do qofshin ato. Kështë një farë forme përshita kioskën, po kioska tashmë si intervenim arbitrar, filloj u bo një farë zgjidhje personale dikujt, u bo për mu një farë vendit, i cili i strehoj gjitha këto historit e këtyre 5 etapave, dhe u shëndru një mini muzej, të transition, i cili e shpallos të krejtë historikun e sa ndërtese. Dhe, duke zhvendos krejtë historin, filloj u zhvesh objekti u liru prej naracionit, fillon me shpreje, konstrukcioni, struktura e objektit, ndryqimi, cili normalisht e përforcu pak me ndërhyrjen time, aroma dhe gjithë qka tjetë qka mund të akthente një farë forme prezencën e këti objekti. Unë filluam me mendu që për me i bo njerëzit me u përull para një objekti të tila, po le të temi me reflektu në historinë e këti objekti, në base duhet mi avri konstruktu qatë prezencë që ja provokon atyre që ato përvojat intuitive në raport me objektin, edhe normalisht pas taj ku shkojnë dhe njëftohen me historikën është një tjetër ndjesi. Objekte tila të braktisura duhet trajtuar për faktin se ato nuk mund të shohin vetëm si objekte që i përkasin arkitekturës për shkak të një periudet ndritur, le temit, periudës masikës dytë botërore me ardhën e modernizmin Kosovë, po ato trajtojnë çështje të ndryshme historike, estetike, politike, kulturore, duke përfaqësuar këto pjesë, për atë arsye konsideroj që është një hapësirë e hapur për të reflektuar dhe për të kontribuar në shumë aspekte profesionale, nga shumë këndvështrime.